Mirëmëngjes, sot kam vendosur të rregoj rutinën time të mëngjesit, meqense nuk e kam treguar asnjëherë më para. Pas larjes së dhëmbëve, edhe të fytyrës, unë filloj me krehjen e vetullave dhe të qerpikve. Normalisht që pas bërjes së laminationit dhe vendosjes së qerpikve, këto duan kujdes, sepse ngatrohen, bihen, mund të bie edhe qerpikët tu, kështu që më mirë e më jemi në rregull duke i krehur sa zgjohem në mëngjes dhe jo vetëm, edhe gjatë ditës, edhe në darkë para se të fle e bëj këtë si rutinë. Në dorë kam një pasqyrë duke qenë se pasqyrën e tualetit e kam tek dera. Dhe filloj. I jap edhe formën që unë dua që ato të qëndrojnë gjatë ditës. U bë dhe krehja e tyre, është e rëndësishme mendoj unë. Më njëherë pastaj filloj me kremin e syve, se mora kremin e gabuar, që ja u kam thënë, është ky i insanës, i cili është i freskët dhe është për rrathëtizim të syve. E bëj këtë gjë në mëngjes, të jep një freski, nuk e di. Nuk është se kam vënë rend ndonjë ndryshim, por që e bëj sepse më duket sikur i mban i hap pak. I pi pak edhe me. Fytyra ime nuk është në gjendjen e saj më të mirë, ende nuk kuptoj pse. Tani filloj direkt me kremin hidratues që kam thënë për doktor të L'Oréal-it. Nuk e di nëse kam një krem hidratues që është më i mirë. Nëse dini të një më thoni, duke qenë se kam thonjë e kap mbrapsht në këtë mënyrë që mos futet të këthoj dhe filloj e aplikoj. Gjithmonë unë e bëj edhe të qafa. Mbas e përdor pak produkte, por do filloj të shoh se kush është më i përshtatshëm për fytyrën time. Bëj dhe hapin e fundit që është kremi diellit. Atëherë, kremi diellit është super i rëndësishëm si në dimër, si në verë. Gjatë dimrit unë përdor një krem tjetër që e përdor në verë për trupin. Ndërsa gjatë verës përdor këtë që është me 50 CPF, është shumë mirë. Kë ka dhe pak ngjyrë si pudër, do thoja unë, por që nuk është se qëndron. Edhe filloj të aplikoj edhe këtë. Yeah.
Kështu që u shpërnda mirë gjithë kremi. Më kujton plazhin. Tani unë përpara se të dal nuk lyhem, do me thënë që me vendosin e qërpikve dhe bërjen e vetullave nuk lyhem, thjesht vendos pak buskuq edhe pak korektor, concealer, apo pudër këtu poshtë për të mos pasur këto rrethet e zinj dhe asgjë tjetër. Të doja shumë t'i falenderoja që më ndoqët dhe mos harroni të bëni subscribe, like dhe pse jo të më komentoni diçka, nëse janë dhe këto rutinat që bëni ju, nëse duhet të shtoj diçka apo duhet të përmirësoj diçka, dhe të më ndiqni në Instagram Albana _Shahinas Vlogs. Ju përshëndes dhe shumë faleminderit që më ndoqët. Mirupafshim.